rus të bardh, pra që mercenarët e zogut rusët që ishte një repart për 100 vjetësh. Rreth 100 ushtarak dhe komandant. Ishin ata që e mbrojtën emërimin ose zgjedhjen e zogut si president. Kujtimet e komandantit janë të tilla për gjithë ata që nuk e dinë. Ne kishim marrë urdhër dhe kishim mbushur armët, ishim gati me tytat ngritur me votimin në parlament. Në momentin që nuk do zgjidhej Ahmet Zogu president, ne kishim urdhër për ta hapur zjarr. Në një moment doli një beze e bardhë, që do të thotë që Zogu ishte zgjedhur president. Ulëm armët, hoqëm fishekët dhe u qetësuam. Këto janë kujtimet e komandantit të repartit rus të mercenarëve që kisha Ahmet Zogu me vete. Pra Zogu zgjedhur me tytën e armëve nga jashtë. Aty brenda pastaj me votimi dihet. Tani, stërgjyshi yt ishte me këta? Jo, nuk është se ishe pjesë e këtyre. Por, si që ishe i lilte gjua, i lilte zakoni, traditat. Në Tiranë të kishe i repart me 100 rus dhe një inxhinjer, mos kishe kontakte me ta. Jo, normal, kontakt kishte biles më mrapa, sepse këta nuk është se vazhduan më që të shërbenin si ushtarakë, të rusët e bardhë. Ata qëndruan këtu? Po, një pjesë qëndruan dhe bënë dhe familje. Këtu, po, në Tiranë. Tiranë, Vlorë. Kishte lidhje stërgjyshi juaj me ata? Po, kishte lidhje familjarë, do që shkonë. Njëti sot do një nga ta? Me të thënë drejtën, unë personalisht jo, po gjyshja ime... Njënte, kishte kontakte deri vonë, deri sa kishte... Me rusët e 1124-ës? Me familjarët, me familjarët, sigurisht, po me ata të ardhët. Okej, rritë të stërgjyshit. Dhe në këto momente, pasaj e kishte më të letë me ardhen e Zogut në pushtet. Jo, nuk kishte lidhje ajo, po thjesht ajo i ngranua, sepse normalisht në Shqipëri atë ko mas 25 fillon dhe investimet. Fillon dhe investimet, kishte fonde. Dhe stabiliteti i shtetit. A i gjithmonë rritë në Tiranë? Në Tiranë, po lëviste për punë, për shembull në Korçë. Tani që do fillojmë të shpjegojmë dhe fotot. Kemi pra Aleksandr Podolski, e erdhi këtu, u stacionua dhe filloi një lloj stabiliteti. A ju martua me? Me Tatjana Podolski. Ruse? Po, dhe ajo një ruse. A ju ishte e këtyre? E këtij detashmentit? Shiko, historia saj ishte kështu, stërgjyshi, gjatë saj kohë që ka qenë, lëvizte, do në dilte edhe nga Shqipëria, shkonte edhe në... Aleksandri u martua me Tatjanë, nuk u martua me këtë? Tani ku ishte Tatjana? Tatjana ishte në Greqi. Po të zonë në Shqipëri? Këte po të shpjegoj. Aleksandri shkonte edhe në Greqi, sepse kishte edhe atje rus. Jo, kishte rus të bardhë që jetonin dhe atje. Si këtu? Po si këtu, dhe kishte lidhje, doan që kishte edhe njofje. Dhe atje e njohu Tatjanën dhe e solli në Shqipëri dhe u martua me Tatjanën. Atje ka njohu në Greqi këtë? Po. Kjo është Tatjana, bashortja e... Dhe kjo ishte ruse? Kjo ishte po nga zona, po nga... Nga Ukrajina dhe kjo? Nga Ukrajina, po. Ukrajina se dhe kjo? Po. Do të thënë, stërgjyshi dhe stërgjyshja jote, Aleksandr Cangoja, ishin nga Ukrajina. Ore ti vetë ndjenë një gjë kështu, je Ukrajinas ti vetë, je rus, ndjenë një gjë ruse? Them drejtën nuk është se ndjejnë ndonjë gjë, sepse unë jam shqiptar. Prit, se do të pyet pse je shqiptar. Pra, Aleksandri u martua me Tatjanën dhe kishin një vajzë, Svetlana. Svetlana, gjyshja ime. Svetlana, gjyshja jote. E ke njohur gjyshën? Po si jo, se... Sa vjeç ishe kur ndroi jetë? 82. Ajo ishte 82 vjeç. Po ti? Unë isha në 2013, kam qenë 20... Po pse tani ka vdekur? Po. Svetlana? Po. Po si s'ma ke sjell Svetlanën këtu në... 2013. 2013, po si s'ma ke sjell në intervistë Svetlanën, mo, Aleksandr Cangoja. Sa vjeç ishe ti në 2013? Unë kam qenë 21 vjeç. Merresh me ca gjëra të tjera atë. S'merresh me këto gjëra të bukura që më bën këto kohë të fundit me foto e me studime. Pa ti duhet një intervistë me Svetlanën, do ishte historike. Ajo faktikisht po, sepse ka qenë shumë e lidhur me babain e saj. Ishte lidhur? Shumë e lidhur, sepse edhe mamaja për shembull i ndroi jetë. Okej, mos ka. Do të thënë, Aleksandriu u martua me Tatjanën dhe kishin vajzë Svetlana. Po. Svetlana u martua me Alit Cangonjën. Me gjyshin tim. Me gjyshin tim. Ai Cangonja ishte nga Korça më së. Mori gjim po. Po, nga Korça rrinte në Tiranë. Në Tiranë dhe. Në vitet 30. U martuan ata dy, pra Rusja, Ukrainase me këtë korçarin dhe bën 4 fëmijë. Po. Viktorin, babaim, Tatjana, Adriani dhe Emini. Tani, nga Viktori ti, lindet ti. Po. Tani, foto tjetër që ti
komentoj me Aleksandri? Tani, kush janë këtu? Atëherë, është Aleksandri dhe këto janë dy miqtë e tij. Aleksandri kush është? Aleksandri është ky në krah të... Ky është Aleksandri Cangoj, se duhet kishim një portret të parë të tij. Okej, po ne kemi disa foto që... Këtu janë në Greqi. Një sekond, tani, ky është Aleksandri Cangoj. Po. Aleksandr Podolski. Dhe... Jo, janë miqtë e tij. Miq, nuk është, po Aleksandri në Greqi këtu? Po. Në Greqi. Çfarë bën në Greqi? Gjuan dhe peshk. Takonte rusët e tjerë, kishte lidhje. Ore, takonte Tatjanën dhe Bërleri tani këto tani, gjuan dhe peshk pra. Do të thënë, ai është kështu s'ka fare fizionomi kështu nga Ballkani ku ka jetuar, po është. Po edhe kështu i bardh fare nuk më duket, po. Ë? Sigurisht i zeshkët? Apo është fotoja e vjetër? Është foto, janë shumë tjetra këta. Foto tjetër. Mendova se mos ishte Tatjana ajo. Jo. Ky është Aleksandri. Po, ky është Aleksandri, këtu është me uniformë ushtarake, këtu është gjatë luftës së parë botërore. Jo, këtu më gjan fiks rus mua ai. Ai që nga si, do të thënë që nga i bardh kështu, edhe bjond, ë? Bjond ishte? Jo, bjond jo, nuk ka qenë bjond. Pak mustaqe kështu, alla Charlie Chaplin të asaj kohe, ë? Këtu është lufta e parë botërore ku në Rusi? Këtu janë në front, sepse ai mas i mbaroi shkollën, doli direkt në front, pastaj shkoi në Shën Petersburg, bëri shkollën për ushtarak pastaj atje për një vit. Dhe u gradua, mori gradën e togjerit. Dhe pastaj në front në kufi me Austro-Hungarinë, sepse luftën biles me gjermanët e kishin luftën shumë. Po, dhe këtu është në front. Çfarë ishte ushtar, kishte grad? Ishte oficer i kavalerisë dragonave u qunin, kishte emërtim. Po, kavalerisë dragonave. Si një foto me... Ja, nuk kam. Po, foto tjetër? Këto janë fotot që na kanë ngel, në fakt, sepse... këtu. Këtu është mosh tyr, është shumë afër, është e vitit 67, një gjë e tillë. Aleksandri. Ky është Aleksandri, ndërsa kjo është një mikesha vet, e cila është por ruse, Pavlina Vuksani, por është ruse që është martuar me një shqiptar, ruse e bardhë edhe kjo. E nga i komiteti që the? Po, dhe janë njohur në Greqi. Edhe me këtë në Greqi? Po, sepse bashkëshorti i Pavlinës, Vuksanit, ishte kapiten anije, dhe u martuan dhe erdhën në Shqipëri, pastaj në 44-ën... Qartë, foto tjetër? Po patën marrëdhënie domosdoshmë derisa vdiqën, domosdoshmë edhe me vajzën e kësaj, po me vajzën e kësaj që është gjallë. Akoma. Vajza e kësaj? Po, Paulinës, po është në Greqi sot. Po, foto tjetër? Tani, mi shpjego pak këto foto që janë bashkë. Në fillim, këtu është gjyshja ime. Ajo, atje një grua me një vajzë. Po, gjyshja ime. Jo, priti, themi kështu me emrën e. Kush? Svetlana. Do dhe në Svetlana, vajza Aleksandr Podolskit, me maman e vetë, Tatjanën, mas nuk e di qa viti mund tjetë. Do dhe Tatjana është gruaja e Aleksandrit. Dhe Svetlana e bia. Që është gjyshja jote? Gjyshja ime, po. E me pas gjyshen me emrin Svetlana ti dhe thua s'ndjen fare Ukrainës? S'ke nde fare kështu gjak? Jo, unë mund ta kem gjak, po... S'ke, ashtu fare? Nuk është se kam në jo, më vje shumë i që ndjesh me 100% shqiptarë, se sa të ndjesh i në do shta e kam nga gjyshi. Nga gjyshi, nga Liu. Nga Liu. Po kjo këtu? Atere, këtu janë në një, kam pas një shtëpi në malin e Dajtit, që shkonin në verë për verim, do nga që ka qenë shumë vapë. Pas ka jetu mirë, Aleksandr Podolski? Po, kam pas jetë relativisht mirë. Këtu në vitet 30? Po, vitet 30, du tjetë 37, 38. Po, aty është Svetlana? Po, Svetlana është. Minqë? Prap në Dajt? Po, në Dajt. Në Dajt, e? Këto janë Dajt. Kurse këtu... Atë shpinë në Dajt, kush e ka tani? Se di. Di që kam pas edhe një shtëpi tjetër po në Berat, do më një fshat Beratit. Po? Biles për ato i kam dhe letrat që kishe bë para noterit Stërgjyshi, që ja lente Stërgjyshës në rast se ndolte që do lloj gjoje që mund ndolte. Po që nuk ekziston sot. Shtëpi nuk ekziston? Jo. Një fshat Beratit. Që ai shkonte për shkak të punës vet, si inxhinier, shkonte tek... E më pas ka jetu mirë, më? Po, foto tjetër? Ka jetu mirë, po, ja. Tu është prap Tatjana? Jo, Svetlana gjyshja ime. Svetlana me Tatjana? Po. Do dhënë vajzë e nën? Po. Me macën aty si, i ka da shumë. Kafshet. Shtëpi verimi ishte kjo? Po, shtëpi verimi, biles patën bo, se ka përmend dhe ato shkrimet e veta, patën bo një tip teleferiku,
nuk e di qofse e ke has atë kohë, kohën e Zogut është bën një tip teleferiku. Për ndajt? Po, për ndajt që shërbente për mallërat. Ajo për njerëz. Po, u përdorte edhe për njerëz, po nuk është se ishte u shërbente. Kush e kishte bërë teleferikun? Stërgjyshim, inxhinieri. Çfarë thua? Bashkë me një rus tjetër, po. Do të thënë në vitet 30 po. Kishte teleferik për ndajt. Po, ka qenë teleferik, po jo teleferik si ky sotmi, normalisht, si po. Dhe ata shkonin me teleferik atje? Po, shkonin atje dhe kalonin kohën e nxehtë verës. Keni foto teleferikut? S'ka. Okej. Kam sepse edhe këto që kanë ngel, këto janë rujt, po pjesa tjetër thash janë. Do flasim për ata. Foto tjetër? Ky është Aleksandri. Po, këtu janë Durrës. Ore, ti si ngjan fare aty? Ai gjatë saj, ai duhet 1.85 i gjatë ti. Një rus. Ti 1.65 kështu bashkë me mua këtu. Po rus, po pra rus prapë, s'ka asnjë gen. Aty është Tatiana me Svetlana. Po, në plazh Durrësit. Ore, po të tre këta sikur s'po i shoh, apo kemi foto të tre? Jo, kanë, duhet të Duhet kemi foto. Këtu janë plazhet Durrësit. Po, nuk kishin si të bënin foto të tre, se njëri duhet të mante aparatin. Sepse ai ka pas një aparat edhe do gjithë fotot që janë bërë, mas daljes nga burgu që i ka bë babai tim kur janë qenë të vegjël, i kanë bërë nëpërmjet aparatit që mante Aleksandri, ka pas një aparat. Do thënë ideja që nuk kalon njëri aty Po ja, do shohësh foto të tjera që plazhi është bosh komplet. Okej, ku në Durrës tu e dallon fiks vendin? Këtu janë te kabinat e plazhit që kanë qenë në kohën e Zogut që vinin për pushime. Po pra, do të thënë ato gabina që ndruan në kohën e Enverit, edhe ato vilat? Po, janë të njëjta. Tek ato vilat. Nuk e thot njëri këtë. E kujton gjithë njerëzit se bën, se unë kam bërë plazhet, unë shkoj vit për vit vija nga Çorovota në ato kabina. Kanë ngel pak ndërtesa, shumë pak ndoshta. Ato vilat e 2-3 vila ndoshta kanë ngel. Ato janë bler me kështu me flori. I ka shit shteti dhe i blen njerëzit për qëllime pushimi. Dhe pastaj prapë e mori shteti. Ja, mori shteti dhe alla prapë mas... Ja, ka dhënë, i kanë marrë? Po, i kanë marrë, sepse emrat i kanë pas. I kanë marrë, po, foto tjetër. Masën më të madhe, po. Pastaj problematika pronat kanë sa dush. Tani, po, mirë me vëra, ati Aleksandri? Po, ati është Aleksandri. Ati është një punishte. Ku? Në Tiranë. Po? Një kantierë punimi që merrte, sepse ai bënte edhe punë, përveç të punëve publike, për shembull ura dhe urën e Milotit ka qenë, në urën e Milotit ka qenë. Si inxhinier? Si inxhinier. Po? Bënte edhe punë private për njerëz për shtëpia, për shembull. Çfarë bënte? Për shembull, përmend në shtëpinë një objekt familjeve Laca dhe Kaceli. Tiranë. Në Tiranë tek Kaceli afër Saatit. Saatit, bravo. E ka zbatuar ai si projekt. Po. Atë godin. Po, si godin. Po, atje është Svetlana me? Svetlana me një, po, rus. Fëmijë rus të shoqërisë. Ore, paska pas komunitet rus këtu në Shqipëri që vitet 30 dhe ka sepse dhe mbanin shumë njëri tjetër. E mbanin sepse ishin një vend huj, gjua, traditat, kultura. Pavarësisht se këta u nuk ishte komunist që ta shpjegoj. Jo. E ishte kundër bolshevikëve. Ai ishte antikomunist. Ishte antikomunist. Antikomunist. Anti-Lenin, anti-Stalin. Ajo do në tregon dhe vetë që ata e detyrun që të lente atë dheun e vetë, se normalisht ai nuk është se kishte dëshirë. Këtu me kë është? Atëherë këtu është gjyshja ime dhe këto janë dy rusë tjerë të. Do të thënë kjo është Svetlana. Po, Svetlana. Nuk është janë miq të babait. Po, miq të babait. Të babait saj. Po aty ndajt? Dhe aty po ndajt. Aty duhet të jenë të tre ata? Sigurisht quaj Aleksandrin atje, do të thënë është një siluet. Svetlana dhe Tatiana. Po. Në dajt gjithmonë, ë? Në dajt. Çfarë ato pemë të hedhura shumë? Se di. Po sepse prenin pemët për dru dhe i sillnin në Tiranë që e pse i prisin këta, ha? Kishin shoqëri, për shembull Aleksandri, se unë kam gjetë dokument në arkiv të shtetit, në kohën e Italisë, kishte marrë një koncesion në zonën e Mamurrasit. Për të predru? Për të shfrytzuar, po, si personale, për vetë? Për personale dhe i pagonte shtetit. Po, i pagonte shtetit dhe kishte një problem me banorët e zonës atje që dilnin për shembull i rëmbenin veglat e punës. Ja vidhin. Po ja villnin, kërcononin punonjësit. Në Mamurras. Në Mamurras, a? Foto tjetër? Këtu tani. Aleksandri? Po, Aleksandri me... Se më gjanë ndryshë aty. Me të bijën. Me gjyshen time. Me Svetlanën. Po, Svetlanën. Do dhe me Svetlana, ishte gjyshe jo. Do dhe vajza e Aleksandrit dhe vajza e
Tatjanës. Po atje? Atëherë ky është gjyshja ime. Kjo ishte gjyshja kush? Prit. Gruaja një. Tatjana. Gruaja ishte një zonjë që nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Gjyshja jote është ajo atje? Po, me Macën. Po, dhe po kjo këti? Dhe kjo nuk ka lidhje domethënë me gjyshën. Rusë ty. Po, Rus. Po ta paskam pushtuar. Ku janë Tiranë? Jo, janë po ndajt, po ta shohësh se është blogu që unë kam marrë, ishte blog, domethënë që fotot që kam sjell ka një blogu, shumica fotove janë shkruar. Po këtu, Macja po peshohet. Macën e kam peshuar, është gjysmë kile Macja. Gjysmë kile, 500 gram. Sa e bukur. Po tani kjo siluet gruaja se s'është komplet. Nuk e kuptoj këtë. Nuk e di. Siluet gruaja duhet të jetë kjo? Po, grua. E pra se kush është? Po aty? Dhe këtu janë po ndajt, po ta shohësh ka dhe qen, bile stërgjyshja ime. Ka foto tjera që do i shohim, ka qenë shumë apasionuar mas qenve, bile se ajo i solli një shkak që ajo vdiq. Pse? Vdiq nga smundja e kinokokut. Prit, ma shpjegoj një, do të thënë stërgjyshja jote, stërgjyshja apo gjyshja? Stërgjyshja. Do të thënë Tatjana. Që vdiq e ren mosh. Tatjana, gruaja e Aleksandrit, vdiq nga kinokoku. Po. Ç'është kjo smundje? Smundja e qenit është një lloj bakteri. Ja ngjiti. Po. Sa vjeç vdiq? Vdiq gati 40 e sa vjeçë. Do në vitet 50 ka vdek. Aleksandrit ajo që tregonte, ja vente fajin miksis, do që neglizhuese. Nuk mund të vdisje do nga ajo lloj smundje. Në cilin vit? Vitet 50, 51-shin. U martua Aleksandri prapë? Jo, fal 51-shin, 56-ën. U martua Aleksandri prapë? Jo, nuk u martua sepse Aleksandrit sa pati dal nga burgu. Ja, do të themi për pjesë e burgut. Foto tjetër që të mbaroj me këtë. Shiko, më fal një sekond. E pa suvatuar atje si e rrjepur ajo. Thashë shtëpia atje në dajë që këto e manin vetëm për të shku, për të kalu, për të qenë fresk, domethënë. Edhe kishte dhe qen atje. Dhe ai qeni? Jo, ai janë qeni apo kishte mikrob? Jo, mikrob, po të shohësh ke shumë foto tjera me qen. Nga ajo vdiqë. Dhe gjyshja ime pastaj ka pas nuk na lente ne me majt qen. Po ti ke qen? Jo. Tani kam, po nuk sa ka qenë gjyshja gjallë. Nuk bëj qen. Nuk e mates. S'ka frikë? Po s'kam frikë sepse thash, ajo ishte një Ajo ishte një lloj smundje shumë, do të vdisja nga ajo ishte shumë banale, po atit ju duk shumë neglizhenca e mjekëve që e solli që të vdiste. Foto tjetër? Po këtu? Po, ja dhe këtu, po në dajt janë, po me rus tjerë. Një kështu piknik, po? Po, piknik, boni shpesh piknik në... Me rusët, të? Me rus, po, me rus. Sa rus paska pas këtu, apo këtu paska... Pandaj mbi bolshevizmi këtu për lera. Ati Aleksandri me... Jo për këtyne. Me të bijin. Po. Me Svetlana, edhe Macet. Po, këtu? Këtu është Tatjana, ajo në këmbë, kurse këto tjerët janë në rus. Ruse? Me Svetlanën që është, po. Po këtu? Edhe këtu është Svetlana. Gjyshja jote. Foto tjetër? Tani vim tani, një sekund. Tani mbaroj mbretëria. Pushtua Shqipëria nga Italia dhe pastaj nga Gjermania. Çfarë bëri Aleksandri? Aleksandri punoi, vazhdoi punën si inxhinier, me punë civile. Si në kohën e italianëve dhe kohën e gjermanëve, biles në kohën e gjermanëve, ata kishin nevojë për ndërtim objekte ushtarake, magazina, kasolle, ndoshta. Po. Dhe e morën në punë që të punonte për ata, për gjermanët. Pasi mbaroi lufta, në 22 dhjetor të 44-s, Aleksandri arrestohet me motivacion se ka bashkëpunuar me gjermanët, Stop, do kemi një ndërprerje publicitare, do kthehemi për të treguar historinë se çfarë ndodhi me Aleksandr Podolskin mbas luftës së dytë botërore, si arrestuan dhe pse arrestuan. Publicitet, kthehemi sërish në studio. Një falënderim për institucionin monetar Manigrama Kinvest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin e njohur, transfero shpejt, gjithmonë shpejt, kudo dhe kurdo. Akinvest, institucioni i pagesave për shërbimi Manigram, risjell shorteun për klientët e tij. Klient të dashur, çdo tërheqje apo dërgesë që do të kryeni nga data 14 prill deri më 14 korrik, pra nga 14 prilli deri më 14 korrik, me shërbimi Manigram në çdo zyrë dhe